shpejt të deputetëve, pastaj pam përplasje mes gardës dhe forcave ndërhyrjes shpejt, nga ana tjetër u ankuan fort edhe gazetarët që garda nuk e ka lejuar të kryen punën e tyre duke i penguar dhe në përgjigje të kësaj, jo vetëm që nuk kanë ndonjë përpjekje për të ulur tensionet, por përgjigja është një për një, pra kush krijon probleme në sallë, përjashtohet me afatet gjata, jo vetëm përjashtohet nga parlamenti, por shkon në ndjekje penale edhe nga policia, e kështu me radhë. Si e shikoni ju këtë situatë, zotë Kreja? Shpesher për të justifikuar instalimin e një regjimi autokratik, analistët bazojnë mbi faktin e përqendrimit institucionit, pra në atë që mund ta shpjegojmë si e ta quajmë ndarjen e pushtetit. Ka ekuilibër, ka një president, ka një institucion si shiku, ka parlament, ka qeveri. Pra një ekuilibrim që pushtetet frenon pushtetin e përpasoj jetojmë në demokraci. Në fakt, mund të analizohet dhe me një regjim krejt tjetër, në imrë krejt tjetër, që është dialogu. Parlamenti aktualisht, aty ku qytetarët shqiptar shohin përfaqësues të tyre të zgjedhur nëpërmjet votës lirë, është një institucion i vdekur. Që do të thotë, shqiptarët sot në diversitetin e votave tyre, në shumëshmërinë politike, krahinore, ideologjike, për të mos thënë fetare, gjeografike, etj., tregon që nuk merren më parasysh dhe gjithçka më imponohet. Dhe pamjet e parlamentit të ndjeshme tregon vetëm këtë realitet. Nuk ka më dialog. Çdo vendimarrje është me imponim. Opozita, e cila përfaqëson qytetarët shqiptarë të mos harrojmë, nuk janë individ si trup fizikisht. Deputeti është një, le ta quajmë, një abstraksion, një përfaqësim e fragmentarizuar e sovranit. E pra në këtë parlament, nuk ka më dialog. Nuk ka më respektim të diversitetit, të shumëshmërisë së votuesve shqiptar, ku një pakicë realisht po e dhunshme, është kjo që po shohim, është kjo pakicë në shumicë, në pushtet, ata me votat blera, me krim, me korrupsionin dhe atë gjithçka që ne dimë, mos i futin i këtij, si kanë arritur pushtet, pra, po kjo pakicë në fakt e dhunshme që është në pushtet, jo pakica e opozitës, të jemi qartë në terma, kërkon të imponohet të gjithë shqiptarëve duke thënë, unë vendos, pa dialog, unë vendos pa transparencë, unë imponohem për te procedurave. Dhe ky imponim i dhunshëm ka të bëjë çdo spektër të regjimit sot në Shqipëri, ka të bëjë për shtetin Bektashi, një vendimarrje e cila sipas një interviste të fundit të Edi Ramës në gazetën The Economist, dhijon të procedohet normalisht, praj nuk dëgjon qoftë opozitën, qoftë intelektualet, qoftë përfaqësuesit e besimeve tjera në vend. Shohim se si Edi Rama nuk dëgjon opozitën në parlament, teksa 32 nisma ligjore janë depozituar për të fuqizuar forcën blerës e qytetarëve shqiptar, për të rritur pensionet, për të luftuar korrupsionin, për të penguar investitorët strategjik si të afërmit e deputetëve socialistë. Dhe Edi Rama nuk dëgjon absolutisht përfaqësuesit e qytetarëve dhe vazhdon të imponohet me dhunë. Për të mos folur për komisionet hetimore, të cilat gjithashtu duhet ishin te vetëm dy, ju e patë se si me dhunë përsëri. Një deputet që me sa duket që ka në hetim në SPAK, i Partisë Socialiste, ju imponua deputetes Vokshi, kryetares komisionit, duke i nxjerr me dhunë, me gardë, deputet e opozitës nga ky komision, ai ishte mbetësis. E pra përsëri një pushtet që nuk dëgjon. Kjo është diktatura, kjo është regjimi, kjo është autokracia, ku vetvetja Edi Rama i mjafton për të marrë vendimarrje. Vetvetja si një kryeministër i mbështetur nga krimi organizuar, nga korrupsioni, nga droga, kanabis, gjitha fenomenet, kemi 12 vite që flasim për to. Sot, ja, ku kemi rritur në një bit ekstreme, ku institucion pas institucioni, bashkit, shiku, presidenca, parlamentit, kontrolin artishtet të gjitha institucionet u zbysën, u zohruan, u të furën, dhe imë në një realitet ku Edi Rama dikton pa kundërpesha institucionale, por mbi gjitha pa kulturën bazike të një demokracie funksionale që është dialogu. Dhe skena e djeshme është e turpshme për pushtetin rrallëpar,
se si arreston një deputet, Ervin Saljani të rast, vetëm sepse denoncoi publikisht vllajën e ish-ministrit të brendshëm për të lidhur me trafiqen. Bas ish-ministrit të brendshëm Tahir, dy ministra të brendshëm, njëri pas njërit, të cilët ishin të lidhur përfshirë sa duhet me krimin organizuar dhe trafiqin e drogës. Se si shohim që ky regjim me një reformë drejtësie e cila po çalon, një reformë drejtësie e cila nuk po perceptohet në opinionin publik mjaftueshmërisht e paanshme, arreston në mënyrë të padrejtë, pa fakte, e ende me një akuzë të paqartë lider e opozitës Sali Berisha. E pra ky është realiteti i autokracive, ku përsëris nuk mund të analizohet thjesht në mungesën e paraspeshimit mes institucioneve potencialisht pavarura, por mund të analizohet fare mirë dhe me kapacitetin e drejtuese për të dialoguar, për të dëgjuar me individ ndryshe, për të respektuar diversitetin e përfaqësimit kombëtar. E ripërsëris, nuk është vetëm një deputet, dy deputet, tre deputet që përfaqësojnë opozitën, janë mira shqiptarë mbrapa tyre të sikur kanë dhënë votën për t'i përfaqësuar, për të folur në emër tyre dhe kur garda nxjerr armën për të kërcënuar një deputet, në fakt është regjimi që nxjerr armën, dhunën për të kërcënuar një popull të tërë. Ndaj duhet të shkojmë për te imazheve, drejtorët PSD të bashkisë Tiranë, Tarion Veliaj, po mund të jenë në një arrest, ndërkohë që Tarion Veliaj në dimë shumë mirë, ta zhëtë të tjerë, ju e patë me të drejta dhe pamje. Pra është ky korrupsion që e ushqen të autokraci dhe ja krahu tjetër, kalzohen qytetarë, opozitarë, se thërra kalare, aktivizma vijo e tjerë, të cilët kërkojnë çfarë, që të dëgjohet zëri tyre, që Tarion Veliaj të ndiqet penalisht si për dosje PSD, ashtu për incinatorët, por dhe për lejet për firmat fantazëm, lejet e ndërtimit për firmat fantazëm të cilë po pastrojnë paran e krijë ndërkombëtar në Shqipëri dhe e kanë bërë Tiranën të paaksesueshme për banorët e saj. Dhe kjo është diktatura. Nuk ka më rëndësi nëse Tirana bëhet e shtrenjtë për banorët e saj, nuk ka rëndësi nëse jetesa është e shtrenjtë për qytetarët e Shqipërisë, nuk ka rëndësi nëse pensionet rriten me thrime, ndërkohë që në Kosovë, në Maqedoninë, në Serbi, rritet me nga 20-30%. Rëndësi ka që unë, i vetëm, e dirama, shumica imponohem, me hirë apo pa hirë, për të marrë të vendimare, cilët janë në kurrisë shqiptarëve, në kurrisë të dhëndit.